Zbardhe dinamika e tragjedisë në Roskovec, çifti plaka ishin nisur për në punë, 35 vjeçari u fut në banesë i armatosur. Zbardhe dinamika e plot e tragjedisë ndodhur në fshatin Vidhisht të Roskovecit, ngjarje që u mbyll me 3 viktima. Sipas informacioneve të siguruara edhe dëshmive të mbledhura rreth orës 5 të mëngjesit të sejntes, 35 vjeçari Refit Buzi, njohur edhe me emrin Nertil Buzi, është futur i armatosur me armgjahu në banesën e familjes Plaka. Në ato momente bashkëshortët Kosta Arben dhe Belere Plaka po përgatiteshin të niseshin për punë. Menjëherë pas hyrjes në banesë, autori ka hapur zjarr ndaj çiftit. Kosta Plaka ka humbur jetën në vend, ndërsa bashkëshortja e tij Belere Plaka mbeti e plagosur rënd. Ajo u transportua me urgjencë në spitalin rajonal të Fierit, ku ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale që zgjati më shumë se 5 orë, por nuk arriti tu mbijetonte plagëve të mara. Pas krimit, 35 vjeçari ka marrë me forcë 24 vjeçaren me të cilën kishte patur një lidhje prej 9 vitesh dhe u largua nga pjesa e pasme e banesës. Më pas ai është drejtuar drejt fshatit Kurjan, ku pas disa orësh ndjekje nga forcat e policisë e ka lënë të rend të lirë dhe pa lëndime. Operacioni për kapjen e autorit vijoi për disa orë. Pavarësisht negociatave të pandërprera me efektivët e policisë së shtetit që zgjatën rreth shtator, 35 vjeçari refuzoi të dorëzohej dhe më në fund i dha fund jetës duke kryer vetvrasje. Një histori e nisur vite më parë si një lidhje mes 2 të rinjve përfundoi në mënyrë më tragjike, duke lënë pas 3 viktima dhe 2 familje të shkatëruara.